Po, Fabiola. Atëherë, më trego pak lutem në çfarë fshatrash, në cilat fshatra është kjo problematik? Po bëhet fjalë kryesisht në fshatra të cilat ndodhen pranë masiveve pyjore apo në zona kodrinore, siç është zona e Sakranit dhe zona e Autostinës sa i takon zonave kodrinore, ndërkohë që sa i takon zonave që ndodhen pranë masiveve pyjore janë pikërisht zona e Libofshës dhe zona e Topojës. Kur flas për zona, flas për fshatra të tërë, jo për një fshat. Pra kemi të bëjmë me zona dhe njësi administrative të cilat ndodhen pikërisht në këto teritore, ku sigurisht ka edhe kafshë e egra. Kafshë e egra që në fakt tashmë duket se kanë kaluar në mbipopullim. Pra është një mbipopullim jo normal për shkak të moratoriumit, sikur se thonë edhe specialistët e drejtorisë së pyjeve në Bashkinë e Thierit, por edhe përfaqësues të shoqatës së gjuetisë, sepse duket se ky moratorium duke ndalur në një farë mënyre gjuetin edhe të kafshëve të egra, sepse kemi të bëjmë me gjueti sportive, ka bërë që këto të fundit të mbipopullohen. Nga ana tjetër, ka edhe zëra që aludojnë se ky përkeqësim i situatës, veçanërisht vitin e fundit, pra këtë dimër që kaloi, ka ardhur edhe për shkak të djegjes së masivit pyjor në zonën e Pishporës dhe Darzez, sepse duke shkatruar... Pra është më i theksuar këtë dimër, kjo problematik? Patjetër, është më i theksuar pikërisht për këtë arsye dhe ka ekspert që e lidhin pikërisht edhe me këtë, sepse duke u shkatruar habitatet dhe kanë qenë qindra hektar që janë djegur në zonën e masivit pyjor të Pishporos dhe Darzezës, duke shkatruar këto habitate natyrore, normalisht janë larguar edhe kafshët e tjera, apo gjitarët, apo shpendët e tjerë, të cilët ishin ushqim për kafshët e egra. Pra ishin në një farë mënyrë pjesë e zinxhirit ushqimor, tashmë të zhdukur në qindra hektar, sikur se thamë në pjesën e masivit pyjor të djegur. Mbetet për të parë si do të zgjidhet situata, ndërkohë që sugjerohet nga shoqata e gjuetarëve që të ketë sezone afatshkurtra të gjuetisë, pavarësisht moratoriumit, ndoshta gara sportive apo gara në gjueti për të bërë të mundur në një farë mënyrë seleksionimin apo reduktimin e kafshëve të egra, që sikur se e kemi thënë është çakalli, dhelpra dhe ujku.